Miliarderi Elon Musk u shpreh se do të përfundonte në burg nëse nënpresidentja e SHBA Kamala Harris do të triumfojë mbi Donald Trump në zgjedhjet presidenciale që do të mbahen në nëntor. Nëse Donald Trump humbet, unë do të jemi dëshpëruar. Sa mendoni si do të jetë dënimi im me burg? A do të shoh fëmijët e mi? Nuk e di, tha ai. Intervista e Musk vjen pasi i mbështeti Donald Trump dhe u shfaq përkrah republikanit në tubimin e tij në Butler, Pennsylvania. Pikpamja ime është se nëse Trump nuk i fiton këto zgjedhje, atëherë këto do të jenë zgjedhjet e fundit që do të kemi. Tha Musk, duke shpjeguar se ka frikë se miliona emigrant që administrata Harris Biden ka importuar do të marrë shtetësinë dhe do të dhurojnë shumë vota për ta në zgjedhjet të ardhshme. Parashikimi im është se nëse do të ketë edhe këto 4 vite të tjera një administratë demokratike, ata do të legalizojnë shumë ilegal, saqë në zgjedhjet të ardhshme nuk do të kenë më republikan, duke parashikuar se kjo do të çojë në qeveri si një partiake. Sipas medjave të huaja, Elon Musk ka deklaruar veten si një mbështetës i hapur i Donald Trump.